Si ta përgatis një shtëpin për të ftohtin e dimrit. Me ardhjen e dimrit në një shtëpi, ajo që farshtohet në mënyrë të ndjeshme është fatura e energjisë. Kjo për shkak të të ftohtit në vendin ku jetoni, por edhe si pasojë rritjes së çmimeve në mbar botën. Prandaj, është e rëndësishme të keni parasysh disa këshilla për të shmangur të ftohtin dhe faturat e kripura në fund të muajit. Izoloni shtëpinë. Edhe nëse nuk mund të izoloni të gjithën, të paktën kujdesuni që të investoni tek çatia apo mëmuret që kanë më shumë kontakt me erën dhe shiun. Si pas ekspertve, që reku i nxehtësisë që mund të shpërndani në shtëpi me anë të ngrosve, mund të humbas nëse nuk keni një shtëpi të izoluar. Një izolim i mirë do të mbajë të gjithë nxehtësinë brenda duke i ulur për rrjedhoi faturën e energjisë për një kohë të gjatë. Perde më të trasha. Rreth 40% e nxehtësisë del jashtë nga dritaret, prandaj është mirë t'i mbuloni ato me perde të trasha. Gjatë dimrit përdorni perde më të gjatë, të plotë dhe të rëndë, në mënyrë që të parandaloni të ftohtin. Në këtë mënyrë do të evitoni futjen direkte të ajrit të ftohtë në shtëpi apo lagështirën që mund të sjellë dimri. Kujdesuni për oxhakun. Një kanal nga ku mund të futet i ftohti në shtëpinë tuaj është edhe oxhaku i papërdorur. Nëse keni një oxhak që ndizni rrallë, sigurohuni që ta mbyllni në brondësi të tij në mënyrë që të mos qarkullojë ajri i ftohtë. Në të kundërt, mjaft të ndizni zjarrin e të ngroheni me një kosto më të ulët. Tubat kullues. Gjatë periudhës së shirave, ngricave, ato që mund të prishen të rëndohen më shpejt e janë tubat e kullimit në shtëpinë tuaj. Sidomos nëse keni një shtëpi private, ndaj keni parasysh të kontrolloni nëse janë në gjendje të përballojnë dimrin apo jo. Në këtë mënyrë mund t'i kurseni vetes punë dhe para për gjatë periudhës së shirave apo ngricave.